Në rrethin e përmetit, maturantët provuan një orë detyre nëpërmjet provimit të lëndës së letërsisë dhe gjuhës shqipe. Qendrat e provimit ishin ngritur në 5 shkollat e mesme që nga përmeti deri në Ballaban. Nën monitorimin korrekt të administratorëve dhe të masave rigoroze për zbatimin e rregullave të përcaktuara nga Ministria e Arsimit, të Rinisë dhe Sporteve. Nga Zyra Vendore Arsimore përmet Këlcyr, në bashkëpunim me drejtuesit të çdo shkolle, ishin marrë masat organizative në mënyrë që procesi provimit kalonte në normalitet të plotë. Në çdo klasë ishin pranishëm jo më shumë se 10 nxënës, duke mundësuar një mjedis mjaft normal dhe të qetë për zhvillimin e pyetjeve nga maturantët. Drejtori i Zyrës Vendore Arsimore përmet Këlcyr, Ferit Jashari, u shpreh se masat e marra do të garantojnë standardet e kërkuara në zhvillimin e provimeve të maturës shtetërore. Ne u detyruam që në bazë të udhëzimeve dhe rregullores të ndryshonin qendrat, sepse kemi patur përpara një qendër, tani kaluam në 5 qendra. Kjo nuk do të thotë që maturantët dhe ne të shkelim standardet. Matura do të jetë dinjitose, do të jetë transparente dhe ne kemi marrë të gjitha masat që maturantët jenë të barabartë, para rregullores. Pas përfundimit të provimit të letërsisë, nxënësit dhanë opinionet e tyre për nivelin e testit apo dhe zhvillimin brenda kohës së normave për 2 orë të provimit. Provimi kaloi shumë mirë dhe për sa i përket kohës, pavarësisht se ne mendonim se s'do na dilte, na doli me ja 5 minuta shtesë. Niveli i provimit nuk mund të themi që ishte mesatar, kishte disa pyetje që të bënin shumë të mendoje. Atëherë provimi ishte një niveli mesatar, ne kishim punuar konkretisht me profesorin tonë Mokolleshi dhe ishim të përgatitur. Ndërkohë që testi ishte i realizueshëm për të gjithë ne, në klasa ishim shumë të qetë dhe arritëm të punonim mjaft mirë, besoj se do të kemi rezultate mjaft të shkëlqyera.